I biri ish kryeministres së vrarë pakistaneze Benazir Bhutto u ka bërë thirrje autoriteteve në vend që të ndërmarrin aksione ushtarake kundër grupeve militante. Bilawal Bhutto Zardari ka thënë se politikanët duhet të zgjohen për karshi kërcënimeve që paraqesin grupet armatosura siç janë talebanët. Deklarata e tij për BBC vjen në kohën kur qeveria pakistaneze po zhvillon bisedime urgjente për të diskutuar mënyrat e përballjes me dhunën gjithnjë në rritje në vend. Bhutto, 25 vjeçar, gjithashtu ka paralajmëruar se do të garojë në zgjedhjet e vitit 2018.